Përshëndetje, Nisida, në fakt, sot është dita e dytë e bojkotit të procesit mësimor nga ana e pedagogëve, pasi sipas tyre qeveria shqiptare nuk ka marrë parasysh kërkesat që lidhet me një sër, pra, po, ku kryesoria lidhet me rritjen e pagës së tyre, një vendim që sipas pedagogëve nuk është marrë që nga viti 2004, që nuk ka rritje rroge për pedagogët, sa ka që ata paralajmëruan se do të kishte bojkot procesit mësimor që prej orës 10 deri në orën 12 dhe diçka e tillë. Ju është bërë thirrje të gjithë pedagogëve të gjitha universiteteve të Shqipërisë, por nga ajo të paktën se çfarë ka mësuar aktualisht tek Fakulteti i Gjuhëve të Huaja, ka disa klasa të cilat janë duke zhvilluar mësim të paktën nga ajo se çfarë kanë parë brenda ambienteve të Universitetit të Tiranës, sa kaq ka edhe pedagog të tjerë të cilët nga burimet e mia janë shprehur se do të respektojnë kërkesën e sindikatës të punonjësve të universitetit për të bojkotuar procesin mësimor nga ora 10 deri në orën 12, pra 2 orë. Pra Osman, aktualisht që flasim, ka klasa që... dhe pedagog të cilët po zhvillojnë mësim në fakultetin e gjuhëve të huaja. Po, tek Fakulteti i Gjuhëve të Huaja, këtu është, janë dhe dekë të tjera, pra si që është ekonomiku, apo edhe histori, filologjia, të cilat një pjesë duket se janë në protest, pra bojkotojnë procesin mësimor pedagogët, nga ana tjetër ka edhe pedagogë të cilët kanë vendosur që të hynë në mësim me studentët. Paktën duket kjo lloj panorame nga dita e sotme, nga situata tek Universiteti i Tiranës në lidhje me bojkotin. Ndërkohë që nga ana tjetër sindikata e punonjësve të universitetit u ka bërë thirrje të gjithë pedagogëve që të bojkotojnë procesin mësimor si një nga format dhe një nga vendimet e sindikatës në mënyrë të tillë që të mundet që qeveria shqiptare dhe Ministria e Arsimit të plotësojnë kërkesat e tyre që lidhen me një sër kushtesh, pra plotësimin e një sër kushtesh, ku më kryesore sipas tyre është rritja e pagës që nuk rritet që nga viti 2004, deklarojnë ata dhe kërkojnë që niveli pagës së tyre fillimisht të rritet pra këtë vit 30% dhe vitin tjetër 20%, pra në një total prej 50%, në mënyrë të tillë pra që sipas tyre të afrohet sa të pak nivelit të Kosovës. Aktualisht panorama është e tillë ku jashtë pra jashtë ambienteve të Universitetit të Tiranës dhe konkretisht ku ne ndodhemi, janë disa, pra duket pedagog të cilët duket se janë jashtë pjesë e bojkotit. Dhe, po, të lutem nëse mund të afrohesh tek studentët, mos kemi një komunikim me ta. Të tentoj njëherë fillimisht tek pedagogët për të kuptuar nëse janë për bojkot apo jo, jemi në transmetim drejt për drejt. Përshëndetje, jemi drejt për drejt me News 24, jemi për bojkotin. Kush mundet? Besoj se derisa na shikoni këtu. Atyre, është dita e dytë e bojkotit që pedagogët kanë bërë dhe po bëjnë. A ka ndonjë komunikim dhe nga sindikata apo dhe nga qeveria shqiptare, pra ka ndonjë lloj tentative që të lidhet për të diskutuar? Nga sindikata kemi njoftime që i marrim rregullisht, kurse nga qeveria besoj se edhe ju do ta merrshit vetë po të kishte në radion. Do të vazhdohet kjo situatë e tillë? Them se po. Nga ana tjetër shikoj dhe vërej se ka dhe pedagog të cilët kanë vendosur të hyjnë në mësim. Paktën nga që në auditore? Po. Është e drejtë e gjithë secilit të vendosë si do të veprojë. Kuptoj, faleminderit. Në fakt ishte komunikimi me një pedagoge e cila deklaroi se protesta e pedagogëve do të vazhdojë, të paktën personat cilët ndodhen në këto pamje drejt për drejta që ju po shikoni janë pedagog, të cilët janë përgjigjur thirrjes së sindikatës së punojësve të universitetit për të bojkotuar procesin mësimor nga ora 10 deri në orën 12, siç është kërkuar pra nga sindikata e punojësve të universitetit për të reaguar dhe për t'ju përgjigjur kështu mos reagimit të qeverisë shqiptare, e cila nga ana tjetër duhet të thënë që këto ditë nuk ka pasur asnjë lloj reagimi, të paktën edhe për ditën e djeshme, sa i përket protestës së pedagogëve, e cila po zhvillohet në të gjithë Shqipërinë. Të paktën, nga ajo se çfarë kuptohet
Ne të paktën se çfarë kuptohet nga e gjithë situata që shoh tek Universiteti i Tiranës, pra Fakulteti Gjuhëve të Huaja dhe Fakulteti Historisë dhe Filologjisë, kuptohet që një pjesë e pedagogëve kanë vendosur që ti bashkohen protestës dhe një pjesë kanë vendosur të shkojnë në mësim, ndërkohë këto janë le të themi fletpalosit që janë vendosur në hyrje të fakultetit të Gjuhëve të Huaja, mos e ktheni universitetin në klasë të 13, mbahu në nëno, mos ki frikë, ke studentët diell e dritë, na lini të punojmë dhe jetojmë në Shqipëri apo edhe të tjera, të cilat janë vendosur nga pedagogët. Osman, sa kaq ne shohim, shohim në obor që ka pedagog, ka student, po jo të gjithë duan të flasin, hezitojnë për të folur, edhe pse i janë bashkuar kësaj proteste, janë bashkuar këti bojkoti, po ndoshta do të donim më të përzëra për mikrofonin, sigurisht Majsa e këtë mundur, qoftë pedagog, qoftë edhe student. E kuptoj, atëherë do të mundohemi të afrohemi tek disa prej studentëve të cilët ndodhen edhe në oborrin pra e Universitetit të Tiranës për t'i pyetur në lidhje me situatën e cila ndodhet prej dhe është duke zhvilluar prej dy ditësh në fakultetin e filologjikut që apo por duket se atëherë ju pyes jeni proces mësimor po bojkotuar mësimi apo çfarë po ndodh? Po kemi dalë posaçërisht për bojkotin dhe po presim sa të mblinë edhe pak studentë tjerë dhe ja kështu. Ju jeni në vitin e dytë. Dega gazetari. Si e vlersoni këtë bojkot që është bërë nga pedagogët? Duket sikur është ndarë në dy mendimi i studentëve, disa e mbështesin, disa jo. Jo, disa e mbështesin, disa jo, se mendojnë të gjithë si të themi atë interesin e tyre, po disa dalin edhe kundër kësaj, se për shembull pedagogët po e bëjnë thjesht për të rritur pagat e tyre. Kjo është e gjitha. Ju çfarë mbështesni? Mendoj sigurisht që mbështesim atë që ne dhe gjithë studentët dojmë dhe mendojmë që është si të thoshë mira për gjithshme dhe jo në bazë të interesave, sepse kjo është bërë diçka shumë e toksike dhe shumë ndodh gati çdo ditë rëndomt edhe nuk shohim diçka në përmirësim. Dhe kjo është të ardhur keq. Çfarë do të thotë nuk shohim në përmirësim? Pra çfarë është e mira e përgjithshme për juve? E mira e përgjithshme është dhe studentët jenë të kënaqur si me mundësi që mund të ofrojë si shteti, qyteti ku janë, dhe sigurisht pjesa tjetër. Kjo është e gjitha, mos të ikin gjithë studentët, gjithë sot po largojnë në shtete të tjera dhe po lënë Shqipërinë mbrapa. Kjo është për të, domethënë marrim e zëm bachelorin, gjithë për bëjmë master jashtë, nuk për mbarojmë këtu. Edhe kjo është që pedagog për thonë që mos largot edhe mos të ngele Shqipëria mbrapa shteteve tjera. Është prekur, themi klasa juaj, apo çfarë ju njini nga fenomeni ikjes së të rive jashtë Shqipërisë, sidomos me gomonet, çka ndodhur vitit të kohët e fundit, muajt e fundit? Po, në rastin tonë, ka ndodhur që bëri personin në fjalë thjesht vitin e parë dhe pastaj e la sepse arsyet e veta, mundësitë e veta dhe kjo është një rast konkret që besoj që me këtë gjendje mund shkoj numri në rritje dhe ne sigurisht duam të kontribuojmë për vendin ton, por që atëherë pedagogët kanë vendosur nga ana tjetër që ta bojkotojnë procesin mësimor çdo ditë deri në plotësimin e kërkesave tuaja. Do e mbështesni këtë vendim të tyre? Po. Ndaj faleminderit. Faktisht e një komunikim që pata zhvilluar dhe zhvillova me disa prej studentëve të cilët kanë dalë, pra janë mbështetje, nuk kanë vendosur që të largohen edhe pse nuk kanë mësim, por janë mbështetje të pedagogëve tyre të gjendur në oborrin pra përpara Universitetit të Tiranës, Fakultetit Historisë dhe Filologjisë dhe Fakultetin e Gjuhëve të Huaja. Të paktën duket qartë që unë do të mundohem përsëri tani të kem një intervistë tjetër me një prej pedagogëve. Përshëndetje, ndjes, në qëfë se mund vini, jemi drejt për drejt me 24 për një intervistë shumë të shkurtër. Atëherë,
Dita 2 e bojkotit. Dita 2 e bojkotit. Si vlerësoni që nga ana tjetër qeveria shqiptare, edhe pse bëhet fjalë për një bojkot në gjithë Shqipërinë, akoma nuk ka një reagim apo një përgjigje për zgjidhur situatën dhe protestën e pedagogëve? Jo, për hir të vërtetës, dihet tek zëri i Amerikës, ministrja ka dhënë një nga ato klishet e veta të zakonshme që ne mirëpresim dialogun. Megjithatë, ju e shikoni realitetin, pedagogët janë në përsheshe bashkë me studentët, po na afrohen dhe studentët. Ne deri tani nuk kemi bërë një thirrje shumë të fortë që të mos krijojmë një anarki shumë të madhe për ta, por në momentin që ne natyrisht do t'ju kërkojmë që ata të bashkohen, natyrisht ato do të jenë dhe pjesë e jona. Nga ana tjetër, të thuhet që ne po merremi me grupe pune, që ne po presim bashkëpunim, ndërkohë që ato kanë zier udhëzimin për atë shtesën e famshme 7% dhe pjesën tjetër të rektorateve, më duket pak sa hipokrizi dhe absurditet. Dhe nuk e kuptoj seriozitetin e kësaj lloj sjellje. Natyrisht, ata duhet kuptojnë diçka që në qoftë se njerëzit e thjesht nuk kanë më as dëshirën, as inspirimin, sepse absurdi është kthyer për ta në diçka reale dhe normale, ne nuk do ta lejojmë. Po lejuam edhe këtë, ne do vdesim si komb. Ndërkohë që ditën e sot me kryeministri i vendit, duke parë situatën, pra që është një bojkot i pedagogëve dhe thirrje në gjithë Shqipërinë, ka zhvilluar takime me rektorët e universiteteve publike. Si komentoni këtë takim të tij në një kohë kur nga ana tjetër ka bojkot? Jo, unë në përhir të vërtetës këtë takim e komentoj përveç vonesës si diçka shumë të mirë, sepse rektorët e Universitetit Tiranës duhet na Tiranës dhe falni edhe të universiteteve tjera, duhet na kishin mbledhur minimalisht ne votuesit e tyre për të na sqaruar se si do bëhet ky 8% i famshëm, për qënd të paktën korrekt edhe me udhëzimin e qeverisë. Domethënë është absurditet që kur punojnë si të varësit e një institucionit për cilët ata, nga cilët ata kanë marrë votën, janë në rrugë dhe ata nuk marrin minimalen e konsultimit me ta, sqarimit me ta, këtë e bën kryeministri, unë këtë e shoh si diçka shumë të mirë, por prap kam frikën se është në kuadrin e demagogjisë, pse? Sepse është shumë vonë, e para, dhe e dyta, përderisa ne nuk kemi rënë dakord me ato lloj kërkesash, për çfarë flitet realisht? Pra ka një, nuk po them mungesë transparencë, se këtu s'ka çat flitet më për transparencë, sepse pikat janë shumë të qarta, janë shumë minimale, kërkesat janë shumë të mëdha, ndërkohë që reagimi është nga një anë na vjen dhe përqeshur, na duket infantil. Nuk mund të luhet me ne siç është luajtur me shtresat e tjera fatkeqësisht. Me ne jo. Këtë ta kenë parasysh. Profesoresh, ka një lloj tendence, ta themi kështu, që lidhet me mos reagimin nga ana e shtetit shqiptar sikur kërkohet që të futen në një lloj konflikti pedagogët dhe studentët. Pra nga njëra anë që studentët presin të shkojnë auditore për të mësuar dhe nga ana tjetër pedagogët që bojkotojnë. A shikoni ju një lloj tendence të tillë nga qeveria shqiptare që kërkon të nxisë një lloj le të them tensioni mes pedagogëve dhe studentëve? Jo, unë nuk e shoh me shqetësim fare këtë, edhe në qoftë se do ta nxis, sepse studentët tanë, fatmirësisht ne nga ata marrim këtë forcë dhe këtë guxim, janë mbështetja jonë më e pastër, janë më të pakapurit në këtë mes, janë më të pafajshit këtë proces, ata dinë se vinë për në auditor dhe nuk gjejnë karrike për të ulur në auditor, ata e dinë se vinë në Tiranë dhe i gjejnë qerat e shtëpive me çmime si në Itali, siç po i marrin fëmijët tonë në Itali, ata e dinë se vinë këtu dhe ne nuk arrim dot t'ja u bëjmë as me PowerPoint, as me slide leksionet sepse nuk ka infrastrukturë të tillë, ata e dinë se literatura është e kufizuar jo për fajin ton, kështu që studentët janë intelektual, janë kolegë me ne dhe nuk mund të gënjehen në mënyrë kaq të hapur. Kështu që për këtë mos ta kenë merak fare. E mira është që ne të mos krijojmë më trauma sociale të përgjithshme, siç jemi mësuar t'i bëjmë me tjerë dhe kemi traumatizuar këtë popull në ekstrem, të ulemi, jemi shumë vonë, por gjithsesi mirë është ulemi sepse këtu kanë ardhur fëmijët e dikujt, është mundje e dhirsë e dikujt që po jepet për çfarë, për dritë, për arsim. Jemi akoma në kohë të migjenit të shturpshme dhe të ulen pra, mos shfrytëzojnë dobësitë e këtyre njerëzve që i sjellin këta fëmijë këtu dhe po humbin orët e mësimit. Është e dhimbshme edhe për ne, jo vetëm për ata prindër dhe ata fëmijë që kanë ardhur këtu. Dhe një pyetje fundit, jeni të vendosur për ta çuar këtë betejë tuajën deri në fund edhe përballë reagim, më saktë mos reagimit të kësaj qeverie? Për të gjetur, për dialoguar dhe për diskutuar me juve?
Unë nuk jam përfaqësuesja e gjithë sindikatës, të jemi të qartë. Të gjithë këtu ne jemi njësoj, nuk është se kemi një diferencë, sepse nëse dikush flet më me patos, ta dini se ato janë fjalët e gjithëve atyre që janë aty. Ju thash edhe një herë, për intelektualin kurrë absurdi nuk mund të bëhet normale, nëse për njerëzit e zakonshëm po, për ne jo. Kështu që në këtë kontekst ta keni qartë se si do që të shkojë fundi kësaj situate, kjo masë e madhe pedagogësh dhe studentësh asnjëherë nuk kanë për ta pranuar një përfundim negativ. E keqja është që të mos zgjatet kaq shumë ky proces. Më kuptoni? Kështu që shpresojmë t'i vënë gishtin kokës dhe të ulen me seriozitet, jo me demagogji, jo me denigrim, dhe të diskutojmë, sepse është ardhmja, është në dorë e ardhmja e këtij kombi. Faleminderit. Osman, ndërkohë teksa ndodhesh tek filologjiku dhe teksa përfundove intervistën me një prej pedagogëve të pranishme në protest, ekrani ynë është i ndarë në tre pjesë, në të majt shohim Universitetin Politeknik, në mes është filologjiku, mjekësia është në të djathtë të ekranit. Pra, jemi me fakultete të ndryshme, të cilët protestojnë sot në ditën e dytë përnganisja e vitit të ri akademik dhe do tjetë një bojkot nga ora 10 deri në orën 12 i mësimit. Por, Osman Stafa bëri me dije se në disa sala, në disa auditor, po zhvillohet mësim. Janë pra disa pedagog që po zhvillojnë mësim, ndërkohë që lidhen paralelisht me Mario Merhorin tek Fakulteti i Shkencave të Natyrës.